Një do të mirëpresim një mikesh në studio, ajo po. është, a, më falë nuk e kapa? Jo, i, me njerë me ndova librin dhe okay, thash, njërë. po, është momentik bukur tani për të forën për, për letërsi të mirë. një jo. kërë i veçanë, sepse me sa kuptoj unë është shkruajtur në italisht nga një, mm -hmm. një shqiptar që e tona tje, i qëndrojmë kësa temës e migrimit dhe diasporës në një farforme, dhe është libri nga Elvis Malaj, pra që quet, nga veranda jote duket shtëpia ime. Po, dhe kemi pikërisht redaktorin letrare, Aida Baron, nga votimet Pegi. Më mëgjes, Aida, falemderi që e me nësot, më mëgjes. Më mëgjes, falemderi të ju. Për të na prezentuar këtë liber shumë të veçantë, të një autori që vërtet uh, në bënë shumë kure pështar, për të mësuar më shumë uh, redhë ti, edhe nëse mund të na e prezentosh si fillim, sepse uh, besoj që edhe uh, të leqikusi që nga njojnë në njojnë, me sigur janë në duan të të ndi më shumë redhë uh, autorit dhe redhë librit, naturisht. Uh, në fakt, do të rimerja diskutimin e zonjës, mbi uh, kulturat e ndryshme dhe mbi atë ndërthurjen që ka në uh, ata të rinjt në në periudhën e adoleshencës me njëri tjetëri, në qofta ta shqiptarët, qofta ta uh, gjerman apo italian n, në rastin e Elvisit, dhe është pikërisht ajo që farsiel Elvisi në këto të regjimet. Në fakt, janë 12 regjime, të cilat aji i ka siel uh, për herë të parë në italisht, aji shkru në italisht mm -hmm. dhe pikërisht ky është thelbi i të gjitha të regjimeve. Ndryshimet kulturore që kemi ndërmjet italianve dhe shqiptarve, qëfar sielje është kanë shqiptarët ose fëmijët e shqiptarve brezi i dytë i të rriturve, ndryshimet kulturore që ata kanë në familjen e tyre mm -hmm. dhe në, në shoqërin ku jetojnë. Dhe nga këto përplasje lindin ato themi humori, batutat interesante të zgjuara, që ne zakonisht edhe i kemi përkëthyër fjalë për fjalë, por ndo njëherë duke i pasur në një kontekst kulturor shumë dryshe, shumë tjetër, përpichemi që t'i apim atë konotacion kulturor që ka vëndi ku jetojmë. Mm -hmm. Po, me sa duke të libri, Aida është lërsuar në Itali, pra ka pa. qënë njëri ndër konkurentët për qëmimin strega. strega thot, ne edhim që qëmimin strega është i rëndësishëm. Ati për këtyre nga Betty Njuma, pra në Shqipë, Uh, Sjell si nga uh, Elvis uh, Malaj. Pra, edhe në tregun italian, po themi, ky libër është mirë pritur nga nga lexuesit e tij, është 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 shkruar jo si një libër i një uh, domosdoshmërisht pra është trajtuar jo si një libër emigrantësh apo jo por uh, por si një libër që i flet edhe publikut italian njësoj. Patjetër, ë uh, çështja është e tillë që për vite është tashmë shqiptarët janë integruar në në Itali dhe duke qenë se Elvisi është ka ikur nga Shqipëria që 15 vjetë dhe nuk është këthyër më për një kohë shumë të gjatë. A i tashmë është italianizuar krecisht mm -hmm. dhe vetë librin e ka shkruar në italisht sepse i vjen më natyrshëm mm -hmm. dhe duke u shkruar në, në këtë gju, a i bëhet pjesë integrale e asaj gjuhe. Dhe gazetat, gazetarët, hërbadje shkrymtarë shumë të mirë kanë dhe në Uh, një feedback të jash zakonshëm për librin e Elvisit, mënyrën e të shkruarit të Elvisit, ka një stil shumë të qilëtër, shumë të hapur, shumë me humor, mm. dhe edhe ato që duke në, në, në sy të parë janë si tragedi, di kushtjetër do t'i trajton të po me atë rëndesën që ka në gjarjet, a i u a heq këtë loj themi funksioni uh, duke e zhveshur në një farë mënyre dhe duke e shtragedizuar gjën, për të tja dhe mm -hmm. ledzuesit sa më thjesht, por duke e ndërgjejsuar ledzuesin mm -hmm. dhe ka shumë të theksuar në disa për e treglimeve. Dhe këtë i kanë vlerësuar jashtë mase uh, kritika italiane. Në datë, uh, ndështë edhe fakti që flitet për tema që janë të pranish me qofë për, uh, për të rinjë italiana po shqiptare, sepse me sa uh, preken tema si bulizmi, familia, janë dhe stereotipet, apo naturisht edhe uh, duke futur këtu edhe uh, vështirësit e një të riu emigrant që duhet për shtatët. Në nga titullin duke sigur thot një vajzë atë, me thënë drejtën. Në fakt, titulli është marrë nga tregimi i fundit, vdekja e personajit, uh -huh. i cili kuptohet që është një, një personaj shqiptar, mendoj që duke pare dhe jetën e Elvisit, mund tjetë alter egoja e Elvisit, po ashtu si Elvisi ja i ka filluar fillimisht të, të studioj për fizik, pas ta i ka kaluar në filozofi, dhe më pas është futur që të shkruaj një, një roman. Dhe në këtë roman, a i takohet në këtë, në këtë tregim, tregim, vdekja personazhit, ai takohet me komshien e tij, me fëmijën e tij që ka përballë, sepse shkon që ti u is lulet. Kishte parë që në familje në shtëpinë e tyre nuk kishte njerëz dhe lulet po thaheshin. Mm -hmm. Dhe ndërkohë që përpiqet të ngjitet nga në verandë, po jo nëpërmjet shkallëve, kalon nëpërmjet ngjitet në në nëpërmjet murit edhe oh. Kandjelave. Shqiptarqë. Shqiptarqë. <laughs> dhe shaka. Uh, dhe ajo, miki, fqinja e ti e gjenë brënda dhe mm -hmm. i thot po ti që ne duhet jeshtë shqiptarë pa tjetër se s'ka mundësi. <laughs> dhe këtu futët aji stereotipi mm -hmm. me cilin aji dhe Shqiptere, i thotë, unë jam, un jam fqinjë ju, ti thotë, jam nga veranda jote të ku jajmi tani duke të shpia ima. Okay. Por kjo është edhe një simbol në mm -hmm. fakt, në, në vetë vete, i asaj që ne gjithjetën kemi parë, i uh, kemi pasur së drejt përëndimit, mm -hmm. A ka një mëje më të bukur drejt të mirë për Italia në cilë që mund të shohë Shqipërinë përballë? nga një, një apo. A. a ka element autobiografik në këtë në këtë libër Aida te autorit? që duhet të ketë element autobiografik, sepse uh, rëfimet e ti janë, janë shumë, shumë të pastra, janë shumë reale, janë shumë të vërteta. Dhe duke qënë të vërteta, mund të marit, uh, si të thuash, mund të jetë ndikuar nga... Pra janë ndjesit e jetuar, ndoshta, disa, po? Po, mm në -hmm. disa, uh, themi, episode të ndryshme nga jeta e, e vetë, nga jeta e shqiptarve në Itali, nga jeta e, e nga rëfimet që mund të kenë bërë të tjerët, dhe pse, sepse uh, Kur e lezon të regimet, duke si kur ta ka treguar uh, një miku mikujt këtë histori, por qëfar ndodh dhe qëfar e bën vetërsi të mirë mm -hmm. këtë, sepse zakonisht është shumë e vështirë të shkruash mirë uh, për ditëshmërin. Për ditëshmërin ditë është, është një rutin e lodhshme, e mërzitshme, që askush nuk ka nerva ta lezoj dhe në liber. Qarë, mm -hmm. kështë dhe... Po, po ajde... Mënyra se si Elvisi, stili me cilin aji e para e qëtë, dhe më thënë, aji humori, aji mungesa e dramave, mungesa e një gjukimi, aji nuk gjukon, Elvisi uh, shkruan uh, thjesht rëfen, atë që, uh, që ka dëgjuar, apo atë që, që ndjen, pa marë uh, rolin e, e moralizuesit. Uh -huh. Dhe kjo e bën atë, themi, e këthe në një letërësit mirë. Uh -huh. Dhe pikërisht, prandaj, besoj që ka qënë pjesë e 12 që së të qëmimit strega. Ok ky është një autor i ri, besoj, ë, ë, është libri, është botimi i, i parë apo është i pari? Është i, i pari në 2017 i par. dhe këtë në maj të 2020-s ka dalë dhe libri t i tij tjetër që është Ilmare Rotondo, kuptohet në Itali. Po. Deti rrethor. Mhm. Dhe Tashmir e... uh -huh. dhe... se ti U thash deti rrethor tash. Ta <laughs> I rumbullak. <laughs> duhet të diskutojmë brava me hyrën e Duhet të parë tekstin pa të përkthyer titullin. <laughs> pra, është një artist i cili mund të themi ka ka filluar tani, më ka ka ndërmjet ecën besoj. Apajon, është një shkrimtar, është një shkrimtar shumë premtues. Mm -hmm. Besoj që do të vazhdojë në këtë në këtë rrugë sepse e, do ato biseda të pakta që kemi bërë me të shkruar gjatë kohës që redaktonim librin, Uh, mendoj që do e kam pasion e do shumë të punë dhe ka talent mbi gjitha ka brumin e duhur për ta, ta këthyër në letërsi edhe mm -hmm. një gjëtë të mërzitshme si që është për ditë shmëria Mirë, redaktimi letrar, letrar për nga Brunil Dameno dhe Aida Baro që kemi këtu në studio po më tosha Aida Uh, i shtohet një liste të autorëve shqiptarë në Itali, Arben Dedja, Darien Levani, uh, kanë shkruar të më parë. Po, par. është pak shumë është i afërt me Darjenin. Mm -hmm. Se janë dhe moshë, ndo është ta. Po, ndo është ta janë, edhe i kanë përjetuar në dryshe, temat... Jo, Darjenin nuk ka temat e njashme, pak të në libra që ka shkruar mm. në Shqip, uh, edhe tema ato që ka shkruar në Itali, i ka më te për të këthrilleri ose tek... Uh, Por frymën, uh, frymën mm -hmm. uh, trajtimin e kanë paka shumë të përbashkët sepse kanë uh, në duke një loj mos kokqarje, një loj cinizmi, por që uh, ju dhëmë përbërënda ajo gjë për cilën shkruajnë. Mm -hmm. Shumë. Po, me që të kemi këtu, qëfar se është kohë vere tani, po, dhe donim të... Të të pisësh për të e botë pegi, të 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 po. <laughs> Jo, sepse, në fakt, a i në banjë gjithmonë të të informuar përse ta konë gjithdo botimi që, që djer në shtypa botuese Pegi por duke qenë se jemi Mirta Blendi në Ver tani dëshira për të lexuar dhe për të kapur një titull të mirë libri dhe për ta pa tur poshtë çadrës natën tonë të gjithëve kështu që nëse shkurtimisht mund ta thuash çfarë të reash ka në këtë verë uh, më pëlqen idea e propozimeve tashmë se është uh, bër librat e pandemisë librat e verës librat e timrit <laughs> <laughs> dhe të, të paktën sike... na ushtuan dhe librat e pandemisë uh -huh. kjo është gjë e mirë për të axhell librin unë dija në plazh me soxenicinin Po shodi se e kalova e kalova me të sepse gruaja me vajzën e vogël unë do të rija vetëm çka çunin tash kam bër plazh me so xhenitinin so vjet Për që si vjetë po kërkoj diska tjetër, më thua e. Uh, në fakt, ti ke zjedu një pesh shumë të rëndë, por shpresoj ta ke shijuar. Ishte përse... koha e duhur, jo, vetëm atëre mund të bësh, me dojë unë, sepse me këtë për diqme të Atë kohë kam, do dhe ledzoj atë gjyre që nuk, nuk mm -hmm. kam arritur kur ti ledzoj gjatë dimrit, ose gjatë periudat dhe vetë të tjera, ase vitet të, të tëra që mblidhen librat aty. Ndërkohë që do të super, uh, sugjeroja një libër që ne kemi nëzjerë tashmë kote fundit, pak para Elvisit, i Maja Angelus, uh, unë oh, e dip se këndonë zogu në kafaz. Kemi duar të aledzojmë liberin edhe shumë interesant. Êshtë vërtet shumë, shumë e bukur, është shumë frymëzues, është një nga ta libra që duhet të aledzojmë vajza dhe djemë, që nga mosha 14 vjeqare e si për mundësisht, sepse që të bëjnë të vedishëm për atë uh, themi atë potencial që kanë për brënda gjdo njeri, mm -hmm. i bardh, i zi, pavarësisht në pavarësisht moshës, pavarësisht gjëndje sociale, apo uh, gjinisë. Pra, Maja Angelu të, të sjellë, do me thënë, të, të jep atë ngarkesën shpirtërore mm -hmm. shumë të mirë dhe frymëzuese për për këdo. Dhe sidomos zbulimi i letërsisë nëpërmjet librave që bën Maja e vogël mbasi ka pësuar përdhunimin, dhunimin, tregon mënyrën se si letërsia të ndihmon për të ringritur dhe për të rimë këmë për sërish. Mm është -hmm. një ledzim i thjesht, i let, i këndshëm, por me mesajë shumë të mda. Da, da i një shtre ma dhe të temi letërsisë amerikane si Maja Angelou. Ti duke shumë mirë sot, me të drejtën shumë bukur, dhe, dhe në knajqe dhe me fjallët e tua, t'inglonë pa mirë. shmirë. Shumë falem për kona, Ida Baro. Falem dhe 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 dhe